Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi sërish në emisionin Në botën e fëmijëve. Dhe sot kemi një fëmijë tjetër që ne kemi ftuar, do zhvillojmë shumë lojra, pse jo të mësojmë gjuhën shqipe, shkronjën e alfabetit shqip, numrat nga 1 deri te 100, gjithashtu në fund fare do mbyllim me këngën e shumë pëlqyer nga të gjithë fëmijët, Xhamadani Via Via. Sot kemi një vajzë, siç ju thash, dhe unë dua që vajza që kemi në studio të na prezantohet vetë. Përshëndetje. Përshëndetje. Do na prezantohesh pak si të quajin? Biemrin, sa vjeç e je? Unë kam emrin Tringa. Tringa, po. Edhe biemrin e kam Strefaj. Po. Edhe jam 9 vjet, edhe unë shkoj në klasë 3. Në klasë 3, po. Edhe çfarë do na thuash ti për veten? Çfarë të pëlqen të bësh? Kam qef me të luash? Po, edhe Me vizatu. Me vizatu. Dhe me sa di unë ti më kesi disa vizatime mua, sepse kur ke ardhur për herë të parë këtu, unë të kam kërkuar disa vizatime. Apo jo, besoj mban mend herën e parë kur ke ardhur këtu. Si u ndjeve, doje që të vijë në televizion, të dilje para kamera, apo të shikoni shumë fëmijë? Apo kishe pak problem? Nuk e di akoma. Tani për momentin, unë them që të dyja së bashku, ati te kamera të shikojmë videon që ne kemi bërë, kemi përgatitur bashk, ti dhe shosha jote e ngushtë që kemi qenë tek studio tjetër, edhe atje ne kemi bërë biseduar. Do shikojmë pak videon te kamera atje? Nuk kam problem shumë të madh tani. Ti quheshe Tringa? Gjona. Unë ti? Tringa. Unë së bëjmë në të hiqë se ka shumë fëmi, edhe tu ashtë një thoni pra për emrat. Ha, mi thoni prap emrat? Si quash? Diona. Po ti? Tringa. Diona, Tringa. Sa vje që jeni? Nënd. Aha. Po që jeni ju dhe pinjake? Jeni motra? E i duis? Pinjake? Në. Jo. Qëfar jeni? Kuzinë. Ha, jeni kushërira. Po kështu rrini shumë bashkë, si rrini veshur meqin në saj. Po... Ua, sa po... Po të me mama e sa një e ka bërë. A, e keni bërë kështu? E jeni në një shkallë? A jo, naj, une, a jo shkallë e tre... E klasë tret. Po e kena kësi... E keni afë? Po, a jo shkallë ka, une kështë shkallë ka. E ka... A, jeni kështu? Po, unë... A jo... Ata e kam del, a grup, asë, e kam që kjo letër, edhe kom e shky. Qëto e kena, onë e kam klasën, qëto e ka Diona klasën. Po, na shkojnë klasë të rejtë, dyra shkojnë klasë të rejtë. E pëse nuk keni bashkë një klasë, juve? Se, na kena 23, ata e kam 24. O, dhe nuk lejohet? Fëmijë. Së mundë me pas 24, 23 fëmijë e një klasë. Bashkë një klasë. Se shumë vetë e bëna. Edhe 3, edhe 4. Klasa e 4? Jo, po... Që shme thunë? Katër mësuse. Katër mësuse. Ka. Bojnë 20... Fira plus fira. Shiga 8. Bërë shumë mësus, do të thuash. Edhe shumë zënës. Aha, kuptoj tani. Mi veqa përshen të shkolla më shumë, qëfar do një që të bëni? Matematike. Ty të përshen matematika? Aha, kuptoj. Po për shumë 2 plus 2, sa bëjnë? 4. Po 10 plus 10? 20. 20? Wow, ti dike shumë një. Po ty qëfar të përshem, Tringa? Vajetë engelska që shkosht. Anglisht. Anglisht? Edhe me qërëzime në adin, ka herë kena adin mundën me vizatu, pinde ka në. Pinde. Në vizatuajnë bënë se, mundet me mundë qëka donë. Aha. Që të thotë mësuse të mundë, adin me vizatu. Aha, kuptoj.
mësuesja thot shkruaj emrin tënde. Do mundet të shkruaj edhe në shkrim stilin e çysh do. Po. Çysh do. Miç shkon në emrin. Po, po, to vizatime që keni bërë do më do. Fare pa. Hajde, ku jam foto para? Unë ti. Okej. Okej. Po bën këto. A ka me zonë e... A, qa është? Që kjo, se është që to, që kjo që to, aha, është një kaktus, një të shumë kaktus, po e të kaktus, po e të po, qasi. Po pëse të përgjën kaktus, e të a i të qëpon, të dhe në gishti? E po, men e kam qërë e një YouTube, edhe tani kam qërë atë në që është vizatojnë, kështu atë tani ka vizatojnë qasi. E keme nduar, po ti e gjithë që kaktusi banuin breta, që nuk i dhe shumë uj? A ti shumë gjerë të kaktus e ti? Po më thuj pak, se du të ndim sarë. Po në përshkemi marë në startë. Jo, ne du të rrim këto, se të ndoj të them diçka juve. Po, mërënan e në kaktus ka uj, aha. Po edhe është e në zi që shmi thonë me në ëknën. A din ka shumë zotë, a din s'ka... A din, s'është e... A din veç zalë është? Veç zalë edhe kësi kaktusa... A i gjithmonë banu në brenda dhe paken ka pake me ujë, apo jo? Shumë... Gati se akullur, gati. Mhm, kuptoj. Po ti tjona që fa ke bërë? E kom bo një kaktus. Kaktus, një kaktus. Kaktus, edhe është kësi një top, një top, po një kësi. Aha. Një të vogël, edhe një të marë, që kjo është më të rrëve. A të rrëve me formë vetë të tjeshtë, ta bëjtë shpja tyra. Ha, ti më të rrëve mua, tani. Po. Hajtë. Që e bo tjetër? E ke bërë sy, ke bërë dhe një gaj. E kom bo një... Ke bërë dhe gjumë? Si e ke bo? Apo shqiblonë tërë? Po. Shqiblonë tërë? Po tjetër, që fa ke bërë të gjumë? E këm bo e në rinë teme. A, shumë të shkërë shkjo. E dhe qka do është ta veç me bo, që i ka me, do është veç bo me. Veç bo, ja, a? Shumë pa përpremi. Tani, unë juve do të them diqka. Herën tjetër, ju do më dërgoni disa letra mua, dhe unë do a lecoj. Por nuk do i them e më ratuaj. Më kuptuat, do shkoni disa letra, dhe unë kam për të thane më ratuaj. A kena na me shku kohë në shpi? Po, dhe i shkoni në shpi ose i shkoni këtu më mirë. Dakor? Ju pe i shkoni këtu letrat? A kam, a kena me shku, a që kena me shku? Që të doni ju? A po të doni? Po, po, zdi që që shme shku... A kena veç me shku të jo me shku të emi? Jo, emi nuk e shkuni, veç e shkuni disa gjëra. A kena me bo një tip sagra? Po. Ti qka do t'i? Po, unë e zdi që atë shumë me shkullët në... Në shqip? Në shqip. Po, po ti të shkullë është pak. Shumë shqip, në shumë shtoj deshqë mujë. Aha, por për me njërë tim, shkullët pak shqip. O, mirë. Okej, unë për e në kohë. Në në se zdi adin me shkullë që ta adin amë me shumë një mu. Mu të shkullë dhe dhe angrisht, mirë. A të kena me shku që ta shkoa? Po, shkoni këtu, jo shumë të gjarë, të shkurëtër, unë për largohen, për dusje si rëllapse, edhe këmë gjerë të këtë të në, dhe më dojpa një asë njeri ujë. Ok, për të leta. Se Elina kena me shku që ka? Po, shkoni ujë, dhe të nevra nësi shkoni, mirë. Po, me njete. Unë kam për dusje leta. Shvet, unë kam për dusje leta, e dhe dhe shkoni direkt. Ok, po, unë viç kome një banjë. Po, edhe më pas, hajtë mërë dhe letrat dhe. Mirë! Letrat edhe dy si blakës të qatë. Mami, day, Bobby, day.
Jemi rikthyer dhe jemi me Tringën dhe kemi parë videon që ka qenë Tringa dhe një vajzë tjetër që dhe ajo do të jetë në studio këtu me ne, në emisionin në botën e fëmijëve dhe besoj ka pëlqyer të gjithë fëmijëve. Të gjithë fëmijët që kanë dëshirë të marrin pjesë në emision, format tona të kontaktit i keni poshtë, poshtë ekranit tuaj, mund të shkruani dhe mund të kontaktoni me ne dhe pse jo të merrni pjesë. Nëse keni ndonjë talent, vizatoni bukur, shkruani bukur. Ndoshta edhe kërceni, këndoni, mund të bëni pjesë tonë emisionin tonë dhe së bashku do ta kalojmë shumë shumë bukur. Për shembull, Tringa i pëlqen shumë të vizatoj dhe mua këtu në studio më ka sjellë disa vizatime që ne do e shikojmë së bashku, gjithashtu do ta tregojmë edhe fëmijëve të tjerë që po na shikojnë. Apo jo Tringa? Do e shikojmë bashkë vizatimet? Çfarë vizatime ke bërë ti? E kam bërë detin. Kur të na tregosh vizatime, do i marrim kështu që ti shkojnë të gjithë fëmijët. Zapa, tu ke bërë detin? Edhe... Aha. Atë. Po, shumë shumë a bukur. Vazhdoj me një piktur tjetër? Ti mbaj, ti na i tërgo. E kam bo do zemra. Edhe... Tani... Kam bo një... Një qik. Shumë e bukur kjo vajza. Mos e gjithë tjajo? Po, kam shumë. E kam bo... Qëto? Qëfar është? Është një arush? Po, edhe... Dhe lartë ajo, qëfar është? Ajo që ka të kokë arushin? Është atë në zdi që shpesonë në... Që të mbash arushin? Jo, është e një loj, ka që si atë në sen, atë në për... Me... Për të luajtur në arush? Po. E kuptava, shumë shumë e bukur dhe ajo. Edhe tani një bistek. Një bistek, si e këti të përqen shumë bisteket? Ose ndryshe në gjuhën Shqipe, bistek quhet gërshet. A kuptava? Shumë e bukur, vazhdo me i vizatim tjetër? Tani e kam bu një alti. Aha, po pse i ke bërë atë? Të përqeu shumë? Për të vizatuar? Po, adhe në që i bukur e kam bu. A ma je pak tjes? Ky është vizatimi Tringës. Gjithashtu ka dhe këtë vizatim tjetër. Vazhdojmë i vizatim tjetër? Po, e kam bo në... Ujk? Po, edhe tani në ujk të vogël. Do me thënë, është mami, ujk uj ma dhe ujk uj vogël. Mua kjo vizatime jutë më kujtonë në prallën në kësur kuqës, që ka ujku. E diti prallën në kësur kuqës? A do ma të rëgosh pak mua? Po... Ok, e të rëgojmë shkurt prallën, që më pasë të vazhdojmë e vizatime të tjera. Dekord? Ashtë ujku, edhe tani ashtë një vajzë edhe ka më shku me... Me marë ti që ka dhe ti që me marëmen. Edhe tani kam e shku të... Gjyshe vet? Po, edhe tani... Edhe ujko i ka vesh tjeshat e gjyshe, se tani i ka thonë. Dhe ajo... Që shka e në jaqipa? Kësur kusha? Po. Që jo i ka thonë... Gjyshe se adhe nëse është ujko i ka thonë a se i ki gojnë e mëllë. Ka është të madhe. Po, edhe se pse i ki veshtë shumë të madhe edhe dhëmë të... Më dhejnë? Dhe pasaj që fëndodhi? Edhe tani... Dojë se... Ujko e hëngëri kësë të lëkushe? Kishtë e ngrën dhe i gjyshe? Po.
pasaj si që pëtuam. Erdi mami, i kësër kushas? Po, me në shumë se maj men. Me shumë nuk e mbarë men. Atër po ta të rgojmë Klea, erdi mami kësër kushas, e ndimoj vajzën e vetë dhe mamin e vetë, edhe pasaj ato të treje e tuën të lundra dhe ujku nuk jetojmë me to. Më kuptove? Ky është e fundi i pralës së kusull kushes. Vazhdo me vizatimet e tjera? A kalo kles? Ky është e vizatimi i tringës. Vazhdo me një vizatim tjetër? Është vizatimi i fundit? Po. Ok. E tani... Quhet Naruto? Si quhet? Zdivit që kam e kam bo në shkollë. Shumë e bukur është. Të pëlqen shumë të vizatosh si tringa? Ke shumë piktura të tjera në shtëpi? Ti ko janë prej, në qëto i kam gjithë, qëto se i kam. Por të gjithë fëmijët që kam piktura, ose vizatime që i kam bërë, të gjitha duhet i mbaj kujtim. Sepse në një më shkuat atë rritën, duhet kujtoj që këto i kam pikturuar unë kur kam qënë kaj që vjeqë. Më kuptove? Për shumë bu ti tringa, sa vjeqë isha? Sa vjeqë në atë që isha? Nëndë. Nëndë. Por numrat i di? Por kam po qëtoa. I di të gjithë numrat nga njërshi dhe të njëshinda? Jo të gjithë. Jo të gjithë, po. Kur të mbarosh me ato, po që mund t'i vendosësht aty dhe ne vazhdojmë me një loj tjetër, dhe loja që ne do të luajmë, e kemi lojtur dhe me fëmi të tjerë. Po jo ko të luajmë me çdo fëmi këtu në studio, sepse çdo fëmi duhet mësoj numrat. Dhe gjithashtu, fëmijët sa më shumë t'i shohin, aq më shumë u fiksohen dhe i mbajnë mend numrat. Loja që ne do luajmë është gjej numrin nga 1 deri te 100, sepse tringa është një moshë që mund t'i mësoj numrat nga 1 deri te 100. Tringa, unë mendoj që ti duhet afrohesh këtu, gat, afër. Dhe mund të zgjedhësh një laps, çfarë ngjyre të duash. Unë kam zgjedhur blon, ti mund të zgjedhësh çfarë ngjyre të duash. Okej, okay, gjithë të kusha. Tani bashkë me tringën, unë dhe tringa do numërojmë numrat nga 1 deri tek 100. Po jo vetëm unë dhe tringa, të gjithë fëmijët që po na shikojnë mund t'i numërojnë me ne së bashku. Ai fillojmë numërojmë tringa? Okej. Okay. Deri ku ti e di, më pas unë do të ndihmoj. Dakor? Me anë të lapsit ti mund na i tregosh të gjithë numrat, që dhe fëmijët e tjerë të kuptojnë. Dakor? Okej. Okay. 1, po? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 33, 39, 20. Po, në një zdi më. A i temi bashkë? 21 21 është i njëjta, vetëm që do i shtojmë numrat. 21, 22 23 24 25 27 26 Kjo është numri 6 27 28 29 50 50 është i njëjta që bëmë me numrin 21, do vazhdojmë me numrin 51, 61, 71, 81, 91. Më kuptove? A i vazhdoj? 51 1 po. 52 53 54 55 56 57 58 59 60 E një taj gjë? 61 62 63 64 65 67 66 Të djetë një, të djetë dy, të djetë
3, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134
e thënë ti, besoj se gjithë fëmijët i kanë thënë këto numra. Por që ne së bashku mendoj të luajmë një lojë tjetër që ti e di shumë mirë që në gjuhën shqipe po është e rëndësishme sa janë numrat, po jo vetëm në gjuhën shqipe, edhe në gjuhën suedeze, në anglisht. Janë të rëndësishëm numrat, por shumë fare janë edhe shkronjat. Loja që ne do të luajmë është loja me alfabetin. Do themi alfabetin 36 shkronja të alfabetit të gjuhës shqipe, nga A-ja te Z-ja. Por nuk do t'i them vetëm unë, do i them unë dhe Tringa së bashku. Loja titullohet Alfabeti i gjuhës shqipe. Tringa, ashtu si u afrove për numrat, u mendoj që tani duhet afrohemi përsëri për të lexuar të gjitha shkronjat. Ti e di alfabetin e gjuhës shqipe? Jo të gjithin. Okej. Te numrat nuk të ndihmova shumë, por këtu mund të ndihmoj. Ty, gjithashtu dhe fëmijët e tjerë për ta mësuar. Shkronja e parë është A. A. B. C. C. Q. Q. D. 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 V. E. A. E. F. F. G. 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 H. H. I. I. J. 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 K. K. L. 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 M. M. N. N. Ñ. Ñ. O. O. P. P. Q. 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 R. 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 S. S. Š. Š. T. T. Th. Th. O. O. V. V. Z. Z. J. J. U. U. Z. Z. Dhe Z shkronja e fundit. Z. Z-ja. Mhm. Është shkronja e fundit. Alfabeti gjuhës shqipe ka 36 shkronja. Për ty Tringa që nuk e di, gjithashtu dhe për fëmijët e tjerë, alfabeti gjuhës shqipe ka 36 shkronja. Por në tabel kemi shkronjën e madhe, gjithashtu kemi dhe shkronjën e vogël. Besoj se ti tani e ke mësuar alfabetin, por në çështë mund ta them edhe disa herë të tjera, mund ta mësojmë akoma më mirë. Tringa së bashku ne të dyja, por gjithashtu dhe fëmijët e tjerë në shtëpi mund të luajmë një lojë tjetër. Loja që ne do të luajmë tani është gjej shkronjën që mungon. Ne kemi disa fjalë këtu në tabelën tonë që ne i kemi përgatitur me fëmijët e tjerë. Ne i kemi provuar te disa fëmijë të tjerë dhe kanë rezultuar që lojrat janë shumë të bukura dhe pse jo, ata mund të mësojnë këto shkronja dhe të fiksojnë këto fjali ose këto fjalë që ne i përdorim në jetën e përditshme, por në gjuhën shqipe. Tringa, këtu në tabelën që ne kemi është një fjalë që ne e përdorim në shkollë, në shtëpi, kudo. Momentalisht dhe unë kam diçka të tillë në dorë. Më kupton? Por ne tani duhet ta shqiptojmë fjalën, të themi shkronja dhe këtu tek vendi bosh mungon njëra shkronjë. Ti do ta gjesh cila shkronjë mungon. Më kuptove? Atëherë, i themi bash shkronjën? L. A. P. Këtu kemi shkronjën që mungon. Është shkronja S. Dhe shkronja N. N. Dhe shkronja e fundit ishte I. I. L A P C. S. S I. Dhe fjala që u krijua është Loce.
lapsi. Unë kam një lapus të tjilë në dorë. Bravo, Tringa. Kjo ishte fjala e parë, kurse tani ne kemi fjallën e dytë. Besoj se edhe fëmijët e tjerë e mësuan këtë fjallë. Tani të vazhdojmë me një fjallë tjetër të gjuhës Shqipe. Vazhdojmë me një fjallë tjetër, besoj që ti e do shumë këtë fjallën këtu, si çdo fëmijë, sepse është një kafsh. A e lezojmë të bashku? Që? Që? E? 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 Kemi nën dhe mën. Dhe shkronja e fundit është? I. I. Që e? Ne. Qeni. Fjalla që ne na u krijua, me shkronjën që mungonte, është qeni. Të gjithë fëmijët e duan shumë qeni, po besoj tani e mësuan se si shkruhet, me shkronjat e alfabetit të gjuhës Shqipe, gjithashtu dhe fjallën që mungonte. Por ne këtë lojë do ta vazhdojmë akoma, sepse është mirë që fëmijët të mësojnë jo vetëm fjalët se si thuajnë, por edhe si shkruhen. Vazhdojmë kemi gjithashtu një kafsh që gjithmonë e mbajmë në shtëpi, jo vetëm qenin. A vazhdojmë e lezojmë së bashku? Ne. A. Së. Së. E. Dhe fjala që krijua është? Macë. Fjala që krijua është macë. Është kafshë shtëpiake. Ti, Tringa, ke macë në shtëpi ose qen? S'kam qen as macë. Po të pëlqejnë kafshët? Shumë? Çfarë kafshë të pëlqejnë më shumë? Qeni apo macja? Qeni. Qeni. Po pse të pëlqejnë qeni? Se qenin e ka ma shumë në shpe, e macën atin e len ma shumë jashtë. Macja dhe zikohës është më shumë jashtë. Kurse më të thësha për diçka tjetër më pëlqen më shumë qeni, sepse qeni është më besnik. Tek njëri u afrojt më shumë me njëri unë, kurse macja gjithë mund për gëdhelet. A më kuptova? Fëmi, ne do të vazhdojmë prap me një fjalë të tillë dhe kemi gjithashtu një shkronjë që mungon përsëri. Vazhdojmë ti nga të luajmë me fjalën e fundit dhe më pas do të kemi një lojë tjetër që ne bëjmë me çdo fëmijë që vjen këtu në emisionin në botën e fëmijëve. Më kuptove? Vazhdojmë me fjalën e fundit? L E P. Kemi dy shkronja që mungon, shkronja D, shkronja U. Më pas i vazhdojmë? R I. I. Dhe e gjithë fjala ka një shkronjë që mungon. Kush nga këto dy shkronjat është? Uja o. Apo D-ja? U. U. Dhe fjala që ne na u formua është? Lepuri. Lepuri. A mund ta themi të gjithë fëmijëve te kamera? Cila fjalë u kriju? Lepuri. Lepuri. Besoj ti e mësove se si shkruhet lepuri. Dhe ju fëmijë që jeni në shtëpi tuaja, besoj se keni mësuar si shkruheshin fjalët në gjuhën shqipe. Ne mësuam fjalën lepuri, masi, qeni, gjithashtu dhe një fjalë tjetër. Por ne, së fundi do të vazhdojmë një lojë tjetër, Tringa, që ne gjithashtu e luajmë me fëmijët e të gjitha moshave. Më kuptove? Janë ngjyrat. Të gjitha ngjyrat që ne përdorim për të vizatuar, si ti që kishe pikturuar shumë. Ti pikturon për ngjyrat në gjuhën shqipe, ai di? Jo të gjitha. Por ne mund të mësojmë së bashku. Jo vetëm me Trinkën, por me të gjithë fëmijët, ne kemi mundësi të mësojmë këto ngjyra. Dhe së bashku tani do të luajmë lojën me ngjyrat. A luajmë së bashku? Atëherë unë do të pyes për ngjyrat dhe ti do më thuash ngjyrat. Në momentin kur ti nuk do ta thuash dot, unë do të ndihmoj. E kuptove? Okej, okay, i themi së bashku. Ngjyra e parë është ngjyra e kuqe. E kuqe? E zezë. E unë e kam një ngjyrë të tillë. Blu. Blu, pa. Kafe. E gjelbërt. E verdh. Orange ose në gjuhën shqipe? Portokalli. Portokalli? Ti mund ta lexosh këtu? Po, roz. Roz. Ose në gjuhën që ti e thua pink, por që në gjuhën shqipe është gjithmonë roz. Më kuptove? Vazhdojmë me ngjyrën tjetër, është ngjyra? Lej. Leila. Leila. Vazhdojmë me ngjyrën tjetër.
V, J, Vjollc. Kemi një gjurën tjetër? J, E, Sh, I, L, E. E gjithë fjala që në kryu? Jeshila. Dhe një gjurë e fundit, kjo është një gjurë që unë kam mënduar. Boj. Boj? Boj. Qeli. Boj qeli. Boj qeli. Kjo është ngjyra boj qeli, ngjyra e katërt ndryshe si quhet, që është ngjyra e qelit. Kurse bluja e kemi ngjyrën e detit për shembull. Më kuptove? Besoj ti mëson vetë gjithë ngjyrat tani. Apo jo? Cila ngjyrë të pëlqen më shumë ty Tringa? Vjollc. Vjollca, po tjetër? E portokalli. Roz. Roza. Në edhe e kuqe. E kuqe, dhe ma pëlqen shumë e kuqe, dhe në gjitha ngjyrat e tjera. Ja të gjitha ngjyrat shumë shumë të bukura. Besoj se jo vetëm Tringa, por të gjithë fëmijët i mësuan ngjyrat. Ne do të vazhdojmë akoma të luajmë një lojë tjetër, që kemi luajtur dhe me fëmijët e tjerë. Kjo lojë jo kot është në emisionin ton, sepse ka shumë emoj, të cilët fëmijët mund të krijojnë një prallë dhe me anë të kësaj prallë mund të mësojnë shqipen, gjithashtu edhe mimikat e fytyrës të njerëzit. Tringa, së bashku ne do të luajmë një lojë, unë e kam luajtur me fëmijët e tjerë dhe të gjithë fëmijët e kanë pëlqyer. Loja që ne do të luajmë është me këto emoj. Besoj ti e di se çfarë janë emojt, apo jo, sepse ti ke telefon. Edhe emojt që ne kemi këtu janë të ndryshëm. Unë po t'i kaloj ty. Ti ke për të më shpjeguar njëherë se çfarë janë këto emoj në gjuhën shqipe. Dhe më pas me këto emoj ti do të krijosh një prallë. Këtu kemi figurat, pamjet e fytyrës, kurse këtu kemi disa kafsh. Më kupton? Unë po t'i kaloj ty. Ti, duke i mbajtur nga kamera, mund na shpjegosh se çfarë janë. Dhe më pas mund na krijosh një prallë. Çfarë do lloj prallë të duash ti, si të duash ti? Dakord? Urdhëro. Kali. Kali, po. Elefanti. Po. Oktapodi. Oktapodi. Po. Si ja bën? Më thuaj si ja bën ajo kafsh, që unë të të nimaj. Mu. Mu dhe është lopa. Vazhdoj me tjetër. Si quat? Se di. Tiger. Tiger, po. Po. Dhe... Vazhdoj me emojt e tjera. Si quat? A di ti? Ma të rëgohë vetëm se qëfar ka jo figura aty. Bëllë njërë një sy dhe buzë qesh. Vazhdim e një figur tjetër? Ne sy e kam... Bëllë? Po, edhe... Kanë dhirë, gjumë për jashtë. Vazhdim e dy e majtë fundit? Edhe tani që kjo e kam... Zdi që është mësullë dhe ty ka... Ka qeshur duke qajt. Ose ndryshe në gjuhën shqipe, qesh me lot. Kështu thuhet. Vazhdim me emojin e fundit. Që kjo... është një? Një emoj se ka zemrën që ton. Edhe... Zdi që më thomen... Ajo emoj është kjo. Puthja. Më kuptova. Ti na i the të gjitha emojt. Besoj, jo vetëm Tringa, por të gjithë fëmijët që janë në shtëpinë e tyre, i kanë mësuar këto emoj. Me Tringën sa po përfunduam, me të gjitha emojt, tani së bashku do të tregojmë një prallë. Dhe Tringa do na i tregoj prallën, kurse ne të tjerë do e dëgjojmë. Tringa, ti ke të gjithë emojt aty, dhe së bashku, ne do të krijojmë një prallë. Dakord? Çfarë do lloj prallë të duash ti? Prallën do e fillojmë kështu. Unë do bëj prallën time, kurse ti do bësh një prallë. Çfarë do prallë të duash? Për shembull, në një pyll jetonin këto dy kafsh, ishte tigri
dhe elefanti. Ato shkonin shumë mirë së bashku, edhe një ditë, elefanti po shkonte të takonte tigrin. Tigri thot, përshëndetje elefant, çfarë po bën ti këtu në pyll? Unë erdha të takoj ty, thot elefanti. Po pse doja të më takoje mua? O kishte marrë shumë shumalli, i thot elefanti. Dhe elefanti e puth tigrin, e puthi shumë, sepse kishte marrë shumalli. Po kuptove? Tani elefanti ndjehej shumë i lumtur me tigrin. Edhe nga lumturia, ai po qeshte me lotë. Të dy së bashku, elefanti dhe tigri po shkonin në shtëpinë e tyre, në pyll. Kushtë të përfundoj pralla ime? Të pëlqeu pralla? Të njëjtën prallë mund ta krijosh dhe ti, dhe fëmijët e tjerë që janë nga shtëpia, mund të marrin disa emoj të tilla, dhe me këto emoj mund të luajnë, ose mund të tregojnë pralla. Ndoshta dhe prindërve të tyre, motrës, ose vllajt të vogël. Gjithashtu dhe tringa tani do të na tregojë një prallë të tillë. A e ndjekim tringën? Një herë u kon në lop, edhe në kale, edhe lopa dashte me shkute kale se u kon vetë. E dashti me lujt me tikon. Edhe tani e ka pa kali se u kon dashti marr lopa te kali se u kon vet. Edhe tani u bo lopa qysh me thonë pa bon të hegara? Po, e me kalin e tani ka lujtë së bashkë. Lujtë së bashku? Po syri tjetër që shandej, e moj tjetër që kam shëll një rrisë? Kali jam shëll i syri lopës, dhe i tha hajtë lujtë së bashku. Këj ishte pralla jote tringa? Ma pëlqeu shumë pralla jote. Dhe fëmijëve të tjerë besoj u ka pëlqyer, po herën tjetër do bëjmë një prallë më të gjatë me më shumë e moj. Si po thua? Po. Së bashku në tani, si me çdo fëmijë tjetër, do të gjejmë këngën Xhamadani Via Via. Duke qenë se un tringën e pyeta paraprakisht, çfarë këngë të pëlqen? Ajo pëlqente këngën Xhamadani Via Via. Dhe tringa, ne me çdo fëmijë që do të vi këtu, ne këtë këngë do e këndojmë dhe do e kërcejmë. Më kupton sepse shumë fëmijë pëlqejnë këtë këngë. A u kënaqet ti këtu? Çfarë më thave? Ngjyrat. Po. Alfabetin. Edhe numrat? Po. Mos ofaj dhe fjallë shqipt. E është lepëri. Po. Qeni. Matë. Edhe lepëri. Po. Këto ishë fjallë që më sove. Besi u kënaqa. Si thot, do gjim këngën? Okej. Të afrosh afër meje, u luftuar me Klan.
Do shkëm të thajo kamera atje, sepse në tani të dyja do të mbyllim emisionin, por unë duaj që ti të thuash të gjithë fëmijëve të tjerë të vinë të në emisionin në botën e fëmijëve. A u thotot? Që me fund? Do thuash, do të vini këtu në emisionin tonë, sepse ne do të kënaqemi shumë këtu. Do të vini në emisionin tonë, se na... Do kënaqemi? Do kënaqemi shumë këtu. Do luajmë? Do luajmë. Dhe? Qëfar do mësojmë, qëfar mësove ti? Alfabetin. Mhm. Numrat edhe ngjyrat. Ngjyrat. U kënaqesh ti? Ashtu do të kënaqeni dhe ju fëmijë nëse do të vini këtu në emisionin ton. Formatona të kontaktit i keni poshtë televizionit tuaj, i thoni prindërve tuaj, mami dhe babit mund të na shkruaj dhe pse jo të vini këtu. Bashkë miru të kofshim, miru pafshim, edhe do të qemi në emisionin tjetër me një fëmijë tjetër. Miru pafshim!